Isa Mustafa dhe Aleksandr Vujqeq u takuan të mërkurën pas më shumë se 3 muajsh për të vazhduar dialogun mes të dyja shteteve. Takimi zgjati me orë, por nuk u arritën rezultate. Madje pati edhe kundërthënien e deklaratat, nga ajo se çka u diskutua e u arrit nga takimi sa i përket asociacionit të komunave me shumicë serbe. Por kur të vazhdoi dialogu, nuk e di Bashkimi Evropian. Maja Kocianqiç, zëdhënëse e BE-s, ka thënë se puna në kuadër të dialogut vazhdon, por nuk ka dhënë një datë se kur mund të jetë takimi i radhës në nivel kryeministrash. Gjatë së premtës, shefi i Këshillit për Kosovë në Kuvendin e Serbisë, Milovan Drequn, ka thënë se nëse Brukseli dhe Vashingtoni nuk do të bëjnë presion për të ndikuar që Kosova të nxjerrë dekretin për formimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe, Beogradi do të duhet të mendojë për kundërmasat dhe për atë se si do t'i qasë dialogut. Çdo situatë po shfrytëzohet që formimi i asociacionit të shtyhet deri në pakufi, derisa Prishtina të nxjerrë edhe një koncesion. Federica Mogherini qartë ka bërë me dije se Prishtina duhet të përmbush detyrimet, e nëse nuk ndodh kështu, atar vihet në pyetje edhe fuqia e Brukselit. Por qeveria e Kosovës nuk po merret me deklarimet që vijnë nga Serbia, edhe pse po angazhohet në hartimin e dekretit qeveritar për asociacionin. Zëvendësministri i pushtetit lokal Bajram Gecaj ka thënë përmes telefonit për Tribuna Channel se hartimi i dekretit do të marrë kohë. Kjo nuk është çështje ditësh, por dekreti do të jetë gati sa më shpejt që të jetë mundur, ka sqaruar Gecaj. Ai ka ripërsëritur edhe qëndrimin e kryeministrit Isa Mustafa se statuti i asociacionit do të hartohet në bazë të interpretimit të gjykatës kushtetuese. Por BE nuk ka përmendur vendimin e kushtetuesës në komunikatën e lëshuar pas takimit të dy kryeministrave, e as të premtën nuk kanë dashur të komentojnë për këtë çështje. Sa për diskutimet e së mërkurës, unë nuk kam asgjë për të shtuar, më shumë se deklaratat që kemi lëshuar, i ka thënë televizionit Maja Kocianqiç, zëdhënëse e Bashkimit Evropian.